Parlamenti mbizotruar nga të majtët hodhi poshtë sot dekretin e presidentit Ilir Meta që kërkoi të rishikoheshin ndryshimet e fundit të kodit zgjedhor. Ndryshimet e kodit zgjedhor mbeten kështu në fuqi duke marrë sot sërish 97 vota, po ajsa morën edhe më 5 orë. Me 74 votat e socialistëve u rështuan përsëri sot pa asnjë më dyshje edhe 23 vota nga opozita brenda parlamentare, e cila trashëgoi për inerci të ligjit mandatet e djegura nga Partia Demokratike dhe aleatët e saj. Absolutisht nuk kemi çfarë presim. Për sa i përket përpjekjes së Lirmetës për ta bllokuar këtë proces, duke çuar në Komisionin e Venecias, është një përpjekje që përsëri tregon, po të lexosh atë lum pseudo-argumenta, se ku do të dali Ilir Meta. Do të dali aty ku faktikisht desh të dali dhe më parë, të hedhë në erë zgjedhjet. Pak ditë më parë, Komisioneri Evropian për Fqinjësinë dhe Zgjerimin, Oliver Varelli, deklaroi se Komisioni Venecias do të siguroj këshilla të shpejta për palet të interesuara shqiptare mbi zbatimin e ndryshimeve kushtetuese të 30 korikut. Ai shtoi se po priste zgjedhjet e lira dhe të ndershme në prillin e ardhshëm në Shqipëri dhe se Parlamenti Shqiptar duhet merrte në konsiderat pritjen e rivotimit për të marrë parasysh këtë këshill nga Komisioni Venecias, por kjo nuk ndodhi. Opozita po ashtu reagoi për këmbgulin e Parlamentit Socialist me ndryshimet e njashme të kodit zgjedhor. Në krye të qeverisë është një armik i qytetarëve shqiptar, një njeri që sakrifikon shëndetin dhe jetën e shqiptarëve, po sakrifikon edhe të ardhmen europiane të shqiptarëve. Rruga vetme është për ta larguar një orë e më parë. Rasti më i parë institucional janë zgjedhjet e 25 prillit, po ju siguroj që do bëjmë gjithçka për t'ia shkurtuar orët një njeriu që shkel mbi shëndetin e shqiptarëve, mbi jetën e shqiptarëve, mbi lotët e nënave të naftëtarëve, e gravët naftëtarëve, dhe pa pikë diskutimi shkel edhe mbi të ardhmen tonë europiane. Parlamenti me shumicë socialiste i bojkotuar nga opozita votoi në fund dokoriku disa ndryshime në kodin zgjedhor, por koalicionet e bashkuara në një listë kandidatësh dhe lista pjesërisht të hapura. Këto ndryshime nuk u dakordsuan në Këshillin Politik, një tryezë ku shumica dhe opozita takoheshin për të përgatitur bashkërisht me mirëkuptim reformën zgjedhore. Prishja e saj i dha një shtytje të mëtejshme krizës politike në Shqipëri, ndërsa zgjedhjet e ardhshme parlamentare u dekretuan nga presidenti Meta më shumë se 7 muaj para kohe, duke i shtyrë të gjitha partitë në një fushatë të parakohshme zgjedhore për garën e 25 prillit. Për Zërin e Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.